shpirti. Wow, shiko si ecën. Ajo qenka vërtet e shpejtë. Qenke bërë dembel, Thomas. Nxito pra. Uhu! Jo shumë shpejt. Mbaj ritmin tënd, Thomas. Lëre të dal pak para. Por pse? Kjo është një garë. Sepse ne do t'i luajmë një rreng të vogël Nias. Për çfarë lloj rrengu e ke fjalën? Një shaka, Thomas. Ha pra, mos u bëj fëmijë. Do të jetë për të qeshur dhe argëtuese, do e shohësh. Ktheu këtu. Në rregull, Ace. Por, ku po shkojmë kështu? Në fushat e kripës. Në fushat e kripës? Po kalon ekspresi. Nuk kemi nevojë për Nian, ne mund ta vendosim vetë se çfarë duhet të bëjmë. Ne do të shkojmë në fushat e kripës për garën tjetër dhe do të jetë argëtuese. Mos i përdor më frena tani se jemi vetëm. Më shpejt, Thomas, më shpejt. Po fiton shpejtësi, Thomas, ti mund t'ja dalësh, shoku. O, çfarë gare. Është nga ato garat që më pëlqejnë mua. Wow! Au! Po! Po! Oh, po! Oh!